Mirëmbrëma, mirë se erdhët në 30 minuta. Parlamenti shqiptar këtë ditë ka diskutuar ligjin apo draftin ligjor të përgatitur nga Ministria e Punëve të Jashtme, qeveria që ka mbritur kuvendit për shërbimin e jashtëm. Ka pasur shumë debate mes pozitës dhe opozitës në lidhje me këtë çështje, kryesisht sa i përket emërimeve të ambasadorëve, të diplomatëve tanë në vendet të huaja. Unë do të flas sot në 30 minuta me deputetën e Partisë Socialiste Valentina Leska në lidhje me detajet e këtij projekti ligji. Ju falenderoj shumë që jeni në studion tim sot, zonja Leska. Faleminderit juve. Faleminderit edhe një herë. Zonja Leskaj, cila është konsiderata e parë me njërës apo ju mbriti ky draft ligjor në kuvend për shërbimin e jashtëm? Së pari duhet të them që ky është një projekt ligj që vjen mbas ligjit të 98-s dhe 2003-shit që kanë rregulluar shërbimin diplomatik në Shqipëri. Që natyrisht mbas 10-12 vjetësh, le të themi, afërsisht, shumë gjëra kanë ndryshuar në Shqipëri, shumë gjëra kanë ndryshuar në shërbimin diplomatik. Ishte i nevojshëm. Dhe ishte i nevojshëm që të kishte një ligj. Ishte i nevojshëm atë ishte një ligj për vetë dinamikën edhe të shërbimit diplomatik. Ishte i nevojshëm edhe për shkak të ligjit të shërbimit civil, sepse pavarësisht se janë diplomat, le të themi, punonjësit e shërbimit diplomatik, i nënshtrohen ligjit të shërbimit civil. Çka do thotë që kishte nevojë edhe për përputhje me ligjin e shërbimit civil. Natyrisht ka dhe arsye, njësër arsye të tjera. Ajo që dua të them është që natyrisht që ligji i ri sjell risi, është një ligj i rëndësishëm, do thoshja. Gjëja e parë që unë doja të vlerësoja është që e vë shërbimin diplomatik dhe diplomatët e fut në një proces, në një hulli, le të themi, dhe në një proces meritokratik. Pra, çka do thotë që pavarësisht nga disa diferenca që kemi për cilat ndoshta do flasim edhe më poshtë, por nëse ne shikojmë mënyrën e rekrutimit, procesin e marrjes së gradave dhe një sër çështjeve tjera, unë do thoshja që ky ligj e fut procesin një proces meritokratik. Megjithatë, ti marrim problematikat më radh. Po. Së dyti, natyrisht që gjëja dytë që do të vlerësoja ka të bëjë me mënyrën e trajtimit të diplomatëve. Financiare keni fjalën? Jo vetëm. Por që në fund fundit finalizohen natyrisht tek një faturë financiare. Dhe unë do thoshja që diplomacia jo natyrisht që ka nevojë për një trajtim më dinjitos, ka nevojë për një trajtim më të vlerësueshëm për veten e vet, për familjen, sepse ka të bëjë me autoritetin e shtetit, me dinjitetin e shtetit, me imazhin e vendit, po edhe me vetë cilësinë e punës. Sepse nëse ne flasim vazhdimisht që diplomacia duhet bëjë punën e saj, të bëjë edhe një proces, le të themi, apo punë lobiste, për sa i përket imazhit të vendit, për sa i përket integrimit të Bashkimit Evropian, për sa i përket çështjes së Kosovës dhe një sër çështje të tjera, me këto mundësi që diplomacia, pra që diplomatët tanë kanë sot në dispozicion, natyrisht që e ka të kufizuar, dhe është pjesa tjetër që thashë, ka të bëjë me trajtimin e diplomatëve dhe të familjeve të tyre, të cilët shpesh janë vënë në situatë të vështirë, qoftë edhe për çështje që kanë të bëjnë me sigurimet shoqërore, me shkollimin e fëmijëve dhe me një sër çështje të tjera. Pra, sjell risi, do të thoshja, dhe mendoj që do të ndikojë në cilësinë e shërbimit diplomatik. Megjithatë, zonja Leskaj, ky draft i ri që mbërin, në farë mënyrë parlamenti merr një rol simbolik sa i takon emërimit të ambasadorëve. A lidhet në fakt me oponencën që shpesh herë ju si antar të komisionit të jashtëm i keni bërë emrave të caktuar që kanë mbërritur nga qeveria në parlament? Jo, unë besoj që nuk buron nga kjo, për arsye se pavarësisht se do të vim këtë çështje që ku janë pikat ku ne në një farë mënyrë ndahemi apo kemi mendime të ndryshme me draftin e qeverisë, por unë besoj që nuk buron nga kjo, sepse pavarësisht nga roli i komisionit në raport me emërimin e ambasadorëve, pra ndryshimin që ka në projektin e ri, prapse prap parlamenti ka të drejtën e kontrollit mbi ekzekutivin. Pra, në rastin e emërimeve. Jo, parlamenti unë po flas në përgjithësi. Ka të drejtën e kontrollit mbi ekzekutivin dhe çfarë dua të them me këtë që parlamenti ka instrumentat e veta për të ushtruar kontrollin mbi ekzekutivin, përfshir edhe Ministrinë e Jashtme, po për disa gjëra. Në qoftë se do vim tek ndryshimet që ka projekt ligji konkret.
janë të paktën tre çështje, po janë më shumë se tre, po janë të paktën tre çështje për cilat ne jemi në proces diskutimi me ministrin e jashtme, le të themi, po me qeverinë, sepse projekti është i qeverisë, ka dalë nga duart e ministrisë jashtme, natyrisht është ministria e jashtme dhe ministri i jashtëm që vjen e mbron, por që ai është një projekt i qeverisë. E para ka të bëjë me çështjen e kuotës. Ça duhet të them me këtë? Thotë që në ligjin aktual ka pasur një kuotë që do thotë që 80% vinin nga shërbimi diplomatik dhe 20% vinin nga jashtë shërbimit. Natyrisht që ky 20%, sepse këtu shpesh ngatrohet dhe konsiderohen si një kuotë që i takon politikës apo që duhet vinë nga politika. Realisht nuk ka të bëj, realisht. Nuk ka të bëj vetëm me politikën, ka pasur dhe natyrisht përfshihen edhe nga politika, por në fakt qëllimi i këtij 20% është për të tërhequr personalitete të fushave të ndryshme, që mund të jenë nga shoqëria civile. Gjithë është abuzuar me këtë zgjidhje nga të gjitha qeveritë. Pa dyshim, do vika ajo, pa dyshim. Dhe ka qenë, pra është në ligjin aktual ende ky raport. E ky raport natyrisht që le të themi mundësia e 20% që unë e shoh si një gjë pozitive, që ka mundësi të tërhiqen edhe personalitete jashtë, që kanë qenë jashtë shërbim diplomatik, por që mund të jenë profesor të shquar, mund të jenë përfaqësues të shquar shoqërisë civile, njerëz të letrat, të cilët kanë kontribute dhe që mund të shërbejnë cilësisht shërbimi diplomatik. Që ky ligj e eliminon. Me projektin e ri, po, me projektin e ri është lënë e hapur. Për hirë të së vërtetës është ajo që thatë juve, që deri tani nuk është respektuar ose nuk është zbatuar ligji. Po këtu nuk është vetëm ligji për shërbimin e jashtëm, për fat keq në Shqipëri, ne nuk vuajmë nga ligjet e mira, ne vuajmë nga zbatimi i ligjit, dhe në këtë rast, vuajtja ka qenë nga zbatimi i ligjit, që ligji është shkelur, madje ka pasur momente dhe duat kujtoj që të paktën 3-4 vjetë për para, arriti në një pikë që ishin gati gjysëm për gjysëm, ishin 52 me 28. U arrit deri në mediokritet në përfaqësim të vendit jashtë. Po, do të thotë që kjo krijoi ato probleme që ne i kemi denoncuar me kohë, që një pjesë e ambasadave dhe misioneve u kthyen pse jo edhe në konvikte. Ju po thoni që ministria e punëve të jashtme Zelenskaj mund të tërhiqet nga ky moment, duke qenë se tani, mbeteni të hapur. Ne të paktën në diskutimin që kemi pasur me ministrin i cili prezantoi dy ditë më përpara ligjin në komision. Unë si relatore e projekt ligjit i kam propozuar që të ulemi, jemi dy relator, jam unë edhe Zoti Bunqi, të ulemi me qeverinë dhe të diskutojmë, të shikojmë mundësinë e për afrimit qëndrimeve lidhur me këtë çështje. Por natyrisht që në komision, duhet ta them qartë që në komision ne kemi qenë për respektimin e një kuote të tillë e cila ruan karrierën, konsolidon karrierën, sepse në fund fundit në çdo profesion, aq më tepër në diplomaci, njerëzit bëjnë një investim në karrierë dhe kjo pastaj ka të bëjë me cilësinë e produktit që japin. Por të mos largojmë nga ana tjetër këto personalitete. Janë diplomatë që vinë nga karriera, që kanë bërë një investim të tërë, natyrisht që jep një produkt, pra një cilësi shumë më të mirë për vendin. Dhe këtu janë interesat kombëtare, do të thosh, janë mes. Nga kjo pikpamje ne si komision pak a shumë jemi të një mendimi që ligji të rishikohet në këtë pikë. Dhe shpresojmë që të arrim në një... Ndoshta mund të rregullohet përqindja ky raport. Po, në një gjë, në një të përbashkët, në një mbrus të përbashkët, në një atë mbrus i cili vërtet i shërben një ligj më të mirë. Çështja e dytë, po, roli i parlamentit. Kjo është e diskutueshme, ka të bëjë me rolin e parlamentit. Në projektin e ri është përcaktuar që mbasi bëhet dekretimi nga parlamenti, komisioni dëgjon, pra njeh, si thuash, ka një takim prezantues me njohës, po, me kandidatët për ambasador. Ne mendojmë që roli i parlamentit duhet jetë më i fortë, ashtu siç është si roli i parlamentit, dhe këtu ka eksperienca të shumë vendeve që natyrisht që roli i parlamentit është shumë i rëndësishëm. Unë duhet kujtoj rastin e Amerikës, që Senati gati për një vit e mbajti ambasadorin tonë dhe shumë tjerë në ambasadorin tonë dhe të shumë vendeve tjera është diskutuar, Rumania, po dhe shumë vende të tjera.
dhe duke u referuar natyrisht dhe modeleve, qoftë për rolin e parlamentit, po qoftë dhe për rolin, qoftë edhe për sa i përket kuotës që sapo e diskutuam, sepse ka vende siç është Franca, e cila e ka rreth 1%, po them. Domethënë ka vende të cilët i kanë tërësisht nga diplomacia dhe ka vende të tjera të cilët kanë edhe nga diplomacia, por edhe nga jashtë diplomacisë. Po kështu vjen rastin e rolit të parlamentit dhe kjo është çështja e dytë që ne jemi të hapur në diskutim. Jeni ju apo ministria jashtme në fakt, apo qeveria? Jo, ne jemi të hapur për të diskutuar, ndërkohë dhe qeveria është treguar e hapur për të ulur, për të diskutuar, pastaj java që vjen do të jetë përcaktuese për sa i përket diskutimit. Dhe e treta ka qenë në raport me presidentin. Ajo që është diskutuar më shumë dhe që ka marrë, do thoshe edhe një pjesë më të madhe të debatit, ka qenë çështja e kohës që ka presidenti 20 ditë në dispozicion, po, do të thotë që është kufizuar, është limituar pak koha, është në 20 ditë, ndofta presidenti natyrisht mund të ketë edhe argumentat e ti, por që arsyetimi që është bërë në komision është që ndofta presidenti mund të ketë nevojë për pak më shumë kohë për të bërë edhe filtrat apo verifikimet e nevojshme apo për të pasur gjithkohën e nevojshme për të qenë i qartë sa i takon kandidaturave. Natyrisht që janë çështje të tjera, por pak a shumë janë çështje periferike. Ndërkohë që siç e thash në fillim është vlerësuar shumë, do më thënë, futja, le temi, e procesit të rekrutimit dhe të marjes së gradave, sepse ka një shkallëzim e përsa i përket marjes së gradave, deri tek ambasadori, në fakt, ne nuk është se kemi ambasador me grad, i kemi deri në minister këshilltar, dhe pavarësisht se janë ambasador, nuk është se e kanë gradën ambasador ata që janë ambasador, por i gjithë procesi i gradimit duke filluar nga atashe, që është, le të themi, baza, dhe deri tek ajo ka një fazim ku janë përcaktuar edhe koha e nevojshme që varion nga 2 deri në 3 vjet për të kaluar nga një gradë në tjetër. Pse e theksoj këtë? Është shumë e rëndësishme, sepse ajo që ka ndodhur ministrin e jashtme është skandaloze, që ka pasur raste që kanë kapërcyer edhe nga 2-3 gradë, kanë marrë bonuset, kanë marrë nga 2-3 dhe ka pasur ndonjë rasti që mund të ketë kaluar edhe nga ndonjë rast, edhe nga atashe apo hiç fare deri në ambasador. Pra, kjo e fut procesin, siç e thash edhe një herë, në një proces meritokratik dhe do t'i shërbejë cilësisë së diplomatit. Bazuar në fakt edhe në këto propozime që bën ministria jashtme apo qeveria sa i përket këtyre raporteve mes diplomatëve të karrierës dhe njerëzve politik apo personaliteteve që mund përfshihen në diplomaci. A është ky ligj një garanci për një proces rekrutimi transparent? Opozita ka akuzuar për nepotizëm, për qëllime edhe të këtij ligji qëllime nepotike në diplomaci. Shiko, opozita nuk më vjen keq ta them, por ka humbur çdo lloj karte morale për të akuzuar për nepotizëm. Sepse është paraqitur edhe në parlament, edhe në interpelanca, por janë natyrisht dokumentat dhe letrat atje, se si është sjellë kjo opozit me diplomaci. Me emrimet nepotike, dhe dihet sepse janë bërë publike, disa herë dhe në shtypë edhe në parlament, të gjitha emrimet nepotike me fëmijë, me motra, me vlejzër, me nga dy familjarë atje, dhe mënyra se si është sjellë me procesin e gradimit, do të thoshja, apo vlerësimin e karrierës, pra investimin në karrierë. Kështu që nga kjo pikë pamje nuk është se kanë ndonjë të drejtë morale, megjithatë, këtu problemi për ne nuk është se çfarë thot opozita, po këtu problemi është si i duhet Shqipërisë. Po pikërisht si i duhet Shqipërisë. Dhe meqense më pyetët për ligjin që a e zgjidh, që natyrisht që ky ligj, siç e thash, ka nene, provizione, dhe thoshja, të cilat e kufizojnë këtë mundësi. Por naturisht, problemi gjithmonë që ndronë të zbatimi ligjit. Sigurisht.
E kam fjallën, çfarë na pegon e sot të bëjmë një ligj, duke parë që ka dhe këtë klimë mos besimi në politikën shqiptare, të bëjmë një ligj që të qojmë vetëm diplomatë karriere. A mund ishte kjo zgjidhja dhe të eliminojmë këtë përqindjen totalisht? Apo në i farë mënyre i mohojmë atyre që janë personalitetet të njohura në vënd të japim një pozicion t'il? Më shumë se sa ju mohojmë atyre një të drejt që edhe kjo mund tjetë, është që ne i mohojmë Shqipërisë mundësin për të përfituar nga disa personalitete të cilët mund t'japin një kontribut shumë të shquar do më thënë në fushën e diplomacisë. Si qishte rasti zotit Gjiti për shumë zonja Eleska? A ishte një debat i shumëtuar në fakt kjo gjithë kjo klinë që ndodhë? Do vi të ky rast. Do të thotë që ne në fakt nuk është e jemi kaq të pasur në kapacitete përsa i përket diplomacisë. E këtë du të themi hapur. Do më thënë që ne kemi nevoj që të rrisim, sepse e thashmë për para që nësë kemi me grad ambasador. Ne kemi nevoj që të zgjerojmë dhe të rrisim kapacitetet. Që vendosja e një kuote edhe për njerës që vinë nga jashtë diplomacisë, por që mund të kontribojnë në këtë, i bën mirë sepse e pasuron, le të themi, e pasuron diplomacinë. Sa i takon në rastit Visar Zhitis, unë e kam thënë dhe në komision. Në fakt, edhe ata që e hapën këtë debat, nuk besoj që janë më në gjëndje për të mbajtur këtë debat, dhe ndo njëherë dhe në kjo debat është këthyër dhe thoshja në një debat që shpesh njerëzit e përdorin edhe për të nxjerë edhe ndo një inat naturisht personal, apo për të parë edhe me ngjyrime politike që është jenë. A pa dhe një provokim nga në mazhorancës për të quar këtë emër të presidentë të Republikës, duke qenë sa ishte një figurë që vinte nga e djata, minister në qeverisën e shkuar, dheri sa erë dhe të një kushtet? Jo, nuk është, absolutisht, dhe këtë e themi jo pse duhet të marrë një kra, absolutisht jo. Kjo mazhorancë ka treguar edhe më përpara që nuk ka paragjykime nda njerëzve cilët mund të japin një kontribut në dëmë. Si që ishte rasti i zotit Demi? Pa, këtë dohet përmëndja. Për shumë rasti i zotit Demi, naturisht, zotit Demi është njeri që ka votuar, ka kontribuar, dhe prap dhe votoj, besoj për bindjet e tia. Por, në fakt, rasti i zotit Demi ishte një rast fatlum për të pasur një ambasador si zotit Demi aty ku ka shkuar pra në NATO. E djetë kontributi që a i ka dhenë dhe gjithë kosë që ka qenë deputet dhe ka qenë i lidhur me këta. E njëta gjë mund themi për zotin Zhiti, i cili është ndofta njeriu që ka shkruar edhe kontribuar intelektualisht, dhe thoshja... Edhe ka vuajtur. Në shumë, ajo është, dhe më thonë, njëra e anë, dhe më thonë, e persekutimit, por që këtu nuk përshkon si bonus, nuk për jepet kjo si bonus me qënë se ka vuajtur, sepse naturisht që respektoj të gjithë vuajtjen e zotit Zhiti, ashtu si dhe të shumë të tjerve që kanë qenë burgosur politik. Por kjo nuk është rasti, në rastin konkret është se ai e bën shumë mirë këtë gjë. Rolin e ambasadorit dhe jo. Si zgjidhet këtë moment, zonja Eleska, i konsultimit? Nësa po thamë që ne flasim për ligjin e shërbimit diplomatik, por në fundit të gjithë diplomatët i nështrojnë ligjit e shërbimit civil, që ka do thotë që është një ligj ku sundohet nga laiciteti, që ne nuk i ndajmë njerëzit për aty ku i emrojmë nëse janë musliman, katolik, dhe pastaj doja të them dhe një, është e vështirë, e di që unë për para se të hapej ky debati për përkatësim fetare të zotë Zhiti, jo, unë nuk e dija se kujtë feje i përkisë të zotë Zhiti, edhe këtë e them e sinceritet, nuk e dija sepse nuk më ka shkuar mënd të, do më thënë, që të gjykoj një intelektual i cili shi gjveshur nga gjitha këto loj para gjykimit, ta gjykoj ose të pak të në rritë të mendoj dhe ta lidh vlerësimin me të me përkatësim të ta. Për shkak se jemi dhe në fundzu e Leska, si zgjidhet këj momenti i konsultime me Presidentin e Republikës? Kemi të njëtin problem me kandidatuar për gjykatën e lartë, gjykatën kushtetuese? Atere, unë mendoj që dhe Presidentin në këtë rast... Mund të kështë zgjidhur këj ligjë? Jo, ndërkoj që janë dy rastet ndryshme, nuk janë e njëta gjë dhe nuk mund të vështojnë e barazimit, por nga ana tjetër, sepse ligji është i qartë për të dy rastet, por nga ana tjetër, do të në ka pasur në rastet tjera cilat
Presidenti i Republikës i ka dekretuar madje pa mbritur ende edhe ndonjëherë edhe mendimi i apo vlerësimi i komisionit. Kështu që unë them që unë them që a mund të ishte një kjo zgjidhje më njëherë jo, nuk ka, e problemet? Nuk ka asgjë të keqe që të konsultojmë me presidentin, por shoh që rasti konkret shkon për te nevojës së konsultimit. E kanë thënë në fakt dhe përfaqësues të majorancës. 2 milion dollar kërkon ligji i ri për diplomatët jashtë vendit. E zgjidh ky problemin financiar të diplomatëve dhe është e fundit? Atëherë, unë do thoshja që ne nuk duhet ta bëjmë vlerësimin e ligjit dhe nevojave për ndryshim në këtë ligj e përmirësimin, le të themi, të statusit të diplomatit me gjithë paketën, pra paketën pjesën që ka të bëj me rolin e diplomatit, me të ardhurat e tia, të familjes së tia, po dhe të nëmpunësve të tjerë civil, sepse janë dy kategori që përfshihen aty, do thonë edhe diplomat dhe jo diplomat, qoftë në shërbimin jashtë, nuk mendoj që ja vlen ta sakrifikojmë për një shumë të tillë parash. Të gjithë e dim që diplomatët shqiptar, që ta bëjnë mirë punën për Shqipërinë, duhet të natyrisht që të rishikohet e gjithë kjo paket. Dhe po ju them që duhet bërë një llogari mes kostove dhe benefiteve. Do të thotë që a ja vlen kjo kosto për atë që ata do sjellin, unë besoj që ja vlen. Edhe mund të ishte. Ja vlen edhe pak më shumë. Dhe mund të ishte një zgjidhje. Po ju them që ja vlen edhe më shumë. Mund të ishte një zgjidhje mbyllja e ndonjë selie diplomatike që në fund ditës nuk i shërben shumë Shqipërisë, siç është bërë ndonjë herë. Natyrisht që edhe janë mbyllur, dhe që Ministria Jashtme dhe Qeveria, do të thonë, po e shikon këtë gjë. Por natyrisht ja vlen. Ja vlen, jo vetëm të mbyllen, por ndoshta ja vlen të shikohen edhe stafet diplomatik ose jo diplomatik në varësi të rolit që ka shteti, të nivelit të marrëdhënieve, të cilësisë së produktit që japin dhe natyrisht nevojave që. Zonja Leska, ju falenderoj shumë që ishit në 30 minuta dhe po ju lë të lirë të kapni votimin në parlament fakt. Po, mbas një maratone gjatë debati tash. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve shikues të nderuar që ishit me mua në 30 minuta. Mirupafshim.